Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Keni njolla të kuqe në trup dhe ju kanë trëmbur, zbuloni një arsyen pse shfaqen dhe si ti trajtoni. A jeni nga ata njërës që i njëron një problem të lëkurës, diri sa të paracitet në diçka shumë të madhe, Nëse kohë të fundit jeni vërrejtur, disa njolla të kuqe në lëkur në mos të trëmpni. Ne kemi disa kura naturale që me siguri do t'ju lehtësojnë shqetësime tuaja. Ju keni vërrejtur disa njolla të kuqe dhe me njëherë kërkoni në internet për shkacet. Shumica e faqeve mjekësore ju kanë bërë të besoni se të gjitha simptomat tuaja të regojnë së mundjen më të keqe të mundshme. Prisni një sekund, merë një frymë, nëse keni laqështë të pijake efikase për njëllat e kuqe në lëkur, por së pari e duhet ju të regojnë se që i shkakton njëllat e kuqe në lëkur, kështu që ju jeni të mirë informuar për të trajtuar atë në një mënyrë pak më të qetë. Shkashet e mundës me të njolave të kuqe në lëkur mund të jenë një reagim allergjik ndaj ditë shkaje. Njolla të kuqe të lëna nga aknet, nëse keni zhvilluar një shenjë të lindjes vaskulare. Pikat në lëkurën të uaj për shkak të angjomave, mbi prodhimi proteinave, një stkuqe për shkak të nëzhehtësis, një kapilar i qarë, pizkimet e insekteve. Këto janë arsyet më të zakonshme, për nëse as një nga këto nuk duket si arsye për njollat tuaja të kuqe, ne ju nëzisim të shkoni tek një mjek specialist. Nëse e keni gjetur shkaku në asaj që shkakton njollat të kuqe në fityr, atë e le të vazhdojmë dhe të flasim për disaj lache shtë piake, që do t'ju ndihmojnë të hiqni qafe këtë njolla të kuqe të frikshme. Trajtimi me aloe vera. Për këtë trajtim ju nevojiten disa gjethe të freskëta aloe vera. Pritini gjethet në mes dhe nxirrni xhelin. Vendoseni këtë xhel në zonën e prekur dhe mbajeni për 15 deri në 20 minuta. Mba një pjesën tjetër të gjellit në një enë dhe përsëriteni këtë veprim dy herë në ditë. Trajtimi me vaj kokosti E gjitha që e nevojitet është një luk gjelle me vaj kokosti. Lani një fityrën tuaj me pastrues për fityrën. Masajoni për disa minuta me vaj kokosti zonën e prekur. Bëjeni këtë parës të të shkoni në shtratë dhe mbajni në fytyr gjatë gjithë natës. Për mes këti trajtimi do të vi një re që njollat e kuqe do të zbehen nga dalë, për sëritën i këtë trajtim diri sa njollat të zhduken, duke ju lën me një lukur të përsosur. Trajtimi me rënjët e lule radhiches Ju duhet një lukë qaj me pluhur të rënjës se lule radhiches, Vloni pluri në uj për disa minuta, kulojni ujn dhe pini lëngun, kë lëng ju ndihmon të largoni toksinat nga trupe juaj, kështu që vazhdoni ta pini këtë për një ose dy dit. Shfaqet e nishaneve të kuqe në trup, rastet kur janë shqetësuese. Nishanet e kuqe nuk janë domos do shmërisht, një problem shëndetsor, përveç se në rastet kur ju bezdisin apo gjakosten. Në këtë rast duhet të vizitoheni me një herë tek mjeku. Një janë njolla të ndryshme të cilat mund të shfaqen dhe zhduken papritur nga trupi juaj. Mund të kenë njërat të ndryshme që varjojnë nga kafja e erët të kekuqa. Me gjitha të nëse flastim specifikisht për një e kuqe, Shfaqa e përershme dhe pas shkake tyre, mund të jetë shqetësuese. Informacion bazë mbi nishanet e kuqe Nishanet e kuqe mund të kenë edhe një origin genetike, apo të shkaktohen nga plakja e lëkurës, por edhe në këtë rast duhet të kontroloheni të këmjeku juaj. Kylloj një shani i kuq zakonisht shfaqet gjatë moshës 20 dheri në 50 vjeqë. Në rastet të veçanta mund të shfaqen edhe në mosha më të hershme, duke filluar që nga fëmjëria. Këto një shane shkaktohen nga zgjerimi kapilarve, si një simptom, ansore e së mundjeve të zemrës. Zakonisht shfaqen në zonën e krave, kurrizit dhe gjokstit. Janë simptomat të njashme me të të venave, varikoze, vetëm se shfaqen në formë rrethore dhe në njërë të kuqe të ndezur. Një të kuqe apo njolla të kuqe në lëkur, duhet të keni parasysh të mos nga të roni njolla të lëkurës me një shane të kuqe. Njolla të kuqe në lëkur mund të shfaqen njësoj si venat varikoze, si pasoj e plake së venave, dhe nuk kanë formë rëthore. Gjithashtu, mund të shfaqen gjatë kohëve me temperatur të lartë, gjatë shtatë apo kur keni dëmtime të vogla të lëkurës. Shenjat e kuqe mund të jene dhe të mbartura që nga lindja. Ato mund të zbehen gjatë viteve ose të qëndrojnë në lëkurë gjatë gjitë jetës e rëndësishme për këto njolla është se nuk janë shqetësuese dhe nuk kërkojnë kontrol të specializuar mjekësor, ndërsa në rastet e nishaneve të kuqe, me gjisë nuk bëjt fjalë për nishanë kancerogen, është rëndësishme që t'i kontroloni sa herë që shihni të rinjë. Në këto raste, këto nishane mund të gjakosen, t'u japin bezdia po t'u dhëmbin. Në këtë raste duhet të drejtojë një pa tjetër tek mjeku apo dermatologu. Jini të kujdeshëm edhe me njërën që kanë, nësë të nishane tuaja, marrin më njërë të erë gjatë viteve, konsultoni me specialistin. Si mund t'i eliminoni, si që thamë, edhe pse nuk paracesi një rezik të matë për shëndetin, këto pika të vogle të kuqe mund t'ju bezdistin nuk duhet të mundoheni të hiqni në shtëpi këto një shane, pas të mund të keni gjakderdit të më dha dhe të jenë shumë të rezikshme. Drejtoni gjithmon të këmjeku për t'i eliminuar në mënyrë të specializuar. Egzistojnë metodat me lazer apo bisturi, të cilat janë definitive për një shane. Qfar jenë staktësisht pika të kuqe në lëkurë? Këto janë kreshtat të vogla të ngurta në lëkurë. Gjyra e tyre është për shkak të pranisë të formimit jo normal të enëve të gjakut. Ato mund të shfaqe në pjesë të ndryshme të trupit dhe nuk shkaktojnë dhimbje ose kruarje. A duhet është që të shqetësohesh? Fakti që ato nuk konsiderohen të rezikshme, nuk do të thot që ne nuk duhet të imbajmë në kontrol ose të nënshtrojmë vizita periodike kushtoj një vëmondje në stato shfaqe në stasi të më dha në një zonë të vetme. Në ato ju lëndojnë, shkaktojnë kruarje ose shqetësim, atëherë këshiloni me mjekun. Ato nuk duhet të rjedhin gjak, nëse do një t'i prekni ato bëni një vizdit tek një dermatolog. Nëse vëreni një ndryshim në ngjyrë, ose shihni se ndryshon pamjet, apo skajet bëhen të paregullta. Bëni një urgent një vizit të specializuar. Mosu mundoni të eliminon një ato me mjetë shtëpijake. Zakonisht ato matë të ndërmjet 3 dhe 5 mm dhe mund të lindi në gjdo mosh. Në fillim ato janë pika të thjeshta të sheshta dhe pastaj marë formën e tyre klasike të kupollës. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona, nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemin derit që e patë video në tonë. shpërndajni këtë video në profilin tuaj, në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falemin derit.